nga policia shqiptare me justifikimin e Covidit, ndërkohë që ne do të bënim një, siç e kishim parashikuar dhe në shkresën që dërguam, duke mbajtur distancimin social me pankarta, me foni dhe të kishim mundësi që ne të sillnim zërin ton. Fatkeqësisht, më duhet të them që është i turpshëm dhe reagimi edhe arsyeja që ato kanë gjetë. Sepse ne shohim përditë që bëhen asamblet e Edi Ramës dhe nuk ka asnjë lloj problemi, bëhen mbledhje partie, konferenca dhe nuk ka asnjë lloj problemi. Sigurisht nuk e zgjodhëm ne që në kohë Covidi bënim protest, por në kohë Covidi Greqia vazhdon të kërkojë 12 milionë shqiptare dhe vazhdon të na flas me duart e forta. Më vjen keq që do të vendosemi sot jo përballë ministrit të jashtëm të Greqisë dhe para autoritetit shqiptare, por jam i keqardhur që jemi detyruar të vendosemi para vëllezërve tanë të policisë shtetit që paguhen nga taksa paguesës shqiptar, që jam i bindur që mendojnë si ne. Ne nuk kemi dalë për ata këtu. Ne nuk kemi dalë për të fshehur në këtë qoshe dhe për t'ia lënë vendin mikut të paftuar që vjen këtu për të avancuar agendën greke për 12 miljet, për censusin, për ligjin për minoritetet dhe për shumë çështje tjera. Në këto kushte, po ju them që ne jemi të detyruar që ta vazhdojmë protestën tonë me të gjitha mënyrat. Ju faleminderit.